Persona të cilët Aman, ore, aman. Ku i gjetën këto teori, ku i gjetën? Do me thënë, unë duhet ti juve të më kuroni mua ashtu si që ndihem. Po si ku ndihem qenu, që si do më kuroni? Ore, më kuro ashtu si që jam, jo ashtu si që mendoj. Se mund të jemi i shkalluar. Po, si e shihni do me thënë që t'jepen ilaçe për këta kategori personash dhe Po është absurditet, ore, është absurditet. Për shumë sëmundje ilaçe nuk jepen fare. Shumë sëmundje, po, mirë, po, mirë. Nuk ka ilaçe për kurim. Ore, ilaçe duhet jepen për sëmundjen që ke. Po. Jo, jo si ndihesh, unë ndihem, nuk ndihem kështu, po jam. Qysh, unë qenë kam edhe ti më kuron se si unë ndihem. Po pse bëjnë? Një më mendim, po bota shkon për lesh me nderë. Po, a e shkatërrojnë familjen? A e shkatërrojnë familjen? Po, e shkatërrimi i familjes, po përse bëhet? Përse bëhet? Bëhet për shkatërrimin e familjes. Nuk e di çfarë si do vazhdoj kjo jetë njerëzore kështu, do kthehet në jetë qenëri se nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi.